Kryeministri Edi Rama ka vijuar qëndrimin kundër veprimeve të qeverisë së Kosovës, lidhur me situatën në veri, duke ushtruar sërish presion mbi Kryeministrin Albin Kurti që të pranoj kërkesat e ndërkombëtarve. Gjatë konferences së përbashkët për shtyp me homologun e Hungarisë Viktor Orban, Rama kërkoi lirimin e tre policëve kosovar të rënvyer prej tre ditësh nga forcat serbe. Mbajtja e tyre është e pa justifikueshme nëse vazhdon për tre ditë sot. Zgjidhja e përbashkët është zgjidhja e ofruar nga Bashkësia Euroatlantike, ajo marrëveshje që është në tavolinë dhe kjo mundësi e artë që është në këtë moment nuk është e thënë që të jenë aty për gjithmonë. Të tjerat, po ju përsëris, mund të jenë pilula egzaltimi për ata që e identifikojnë veten si patriot. I pyetur mbi këtë temë, kryeministri Hungarisë Viktor Orban që vizitoi sot Tiranën, deklaroi se shpreson që kjo çështje do të zgjidhet deri javën e ardhshme, kur ai do të zhvillojë një takim me Beogradin zyrtar. Në konferencën për shtyp, Orban, i njohur për kritikat e vazhdueshme ndaj Bashkimit Evropian, kërkoi integrimin sa më parë të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Union. Kapaciteti i Evropës është në rënje e sipër. Si mund ta konsiderojmë sot Bashkimin Evropian? Është një problem apo një mundësi? Ne kërkojmë që Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian. Është e turpshme se sa avash po ecën procesi zgjerimit. Pash se Shqipëria ka duruar deri në 13 vite për të arritur deri në negociata, pas 10 vitesh vetëm Gjermania do mbetet si forcë madhe, se nëse zgjerimi do ecë me ritëm kaq të gadalt, është vetvrasës. Evropa nuk është në gjendje të mirë sot. Do paguajmë një çmim të lartë nëse nuk antarësohen vendet e Ballkanit. Dy shtetet firmosën memorandume bashkëpunimi, ndërsa rritja e investimeve hungareze në Shqipëri ishte në fokus të fjalimit të dy kryeministrave, Rama dhe Orban.